dash und doni eta periton in djenje si kur të ishit një VIP? Atër ketu Amazon aranjmani Curie Zelimo me vetura stretch limousine. Curie Zelimo bën edhe organizimin e dasmave tua me vetura luksoze anëmban Zvicrës me qmim teje të vëliqëm. Për çdo informat na kontaktoni në numra tanë 076-400-5970 ose në 078-752-8267. Po ashtu keni mundësinë dhe për mes adresës tonë elektronike info@zuerize.vizlimo.ch ose tjeshtë në vizitoni në web faqen tonë zuerize.vizlimo.ch.